Gjykata kushtetuese zhvillon të mërkurën dy seanca të veçanta për të shqyrtuar kërkesat e dy grupeve TPD nëse Olta Gjaçka ka shkelur kushtetutën apo jo. Kërkesën e parë e kanë bërë 14 deputet mbështetës të Berishës, që do të shqyrtohet në orën 10 e të tjerët në orën 13, ku në Selb kërkojnë rrëzimin e argumenteve të mazhorancës dhe pranimin e raportit të pakicës në komisionin hetimor, ku thuaj se ministri është në konflikt interesi me detyrën, kur bashkëshorti i saj mori statusin e investitori strategjik dhe një sipërfaqe në bregdetin e Himarës para hotelit të tij. Pak orë para nisjes së procesit, Sali Berisha ka akuzuar se mazhoranca po ushtron presion ndaj anëtarëve të gjykatës. Por të denancuar me forcën më të madhe, por pjekjen e rrezikshme mafioze, mobilizimin e papërmbajtur të Edi Ramës, Olsi Ramës, Amand Josifit, Artan Gaçës, Olta Gjaçkës, por ndikime të shumë llojta mbi gjyqtarët e gjykatës kushtetuese në vendimin e tyre. Ky grup i strukturuar ka ndërmarrë dhe po ndërmerr forma antiligjore, antikushtetuese, presioni ndaj antarve të gjykatës kushtetuese, me qëllim që të përligjin grabitjen në përmjet firmës Edi Rams nga Olta Gjaçka dhe bashkëshorti i saj të statusit investitori strategjik me së paku 5 milion euro. Kërkesa e bërë nga Berisha për ballë medias ishte vetëm një. Të gjykojnë nesër me pansi, të gjykojnë nesër bazuar në ndërgjegjin e tyre, në interesin kombëtar dhe kushtetutën e vendit. Vetë ministria deri më tani ka rrëzuar më herët këto akuza dhe është prerur se nuk ka asgjë të palishme në vendimet e qeverisë. Opozita këmbgul në papajtueshmërinë e mandatit për Gjaçkën dhe pse humbi betejën në kuvend përballë mazhorancës, që i rrëzoi mocionin për heqjen e mandatit të deputetes.